Në Shqipëri, numri i përdoruesve të drogave po rritet nga viti në vit, por kujdesi ndaj tyre nuk shtohet në të njëjtën masë. Vëzhguesit pohojnë se kontakti i të rinjve me bimët narkotike është i madh për shkak të kultivimit masiv në Shqipëri. Shumica e përdoruesve të drogave të forta pohojnë se e kanë nisur me hashashin. Qendra Aksion Plus është një nga të paktat ku përdoruesit marrin një ndihmë në përpjekje për të shkëputur nga drogat. Korrespondenti ynë, Iliriana Golli, njofton nga Tirana. Mbjellja e bimëve narkotike në pothuaj gjithë territorin e Shqipërisë ka shtuar edhe numrin e përdoruesve të drogave nga më të ndryshmet. Pjesa më e madhe e tyre pohojnë se e kanë nisur me një cigare të thjeshtë hashashi dhe më pas kanë kaluar në droga të tjera që merren nga hundët apo nga damarët e gjakut. Me cigare, nga cigare pastaj e filluam varak në foli, malli u bë pak më vështirë, u fut mall balte, po e bukur ishte se malli balte su bote me shiring. Neve do të them që e kishim filluar se si para pitnimi shiringa atëre, me lënë do nuk e lenim, u të detyruam, ju kthyem shiringës. Ose siç e thënë ne vingëlla. Psikologët janë mbështetja kryesore e përdoruesve të drogës dhe për ta ky është një mision tepër i vështirë. Erlindi thotë se shumica e afro 600 përdoruesve të drogave që ai takon çdo ditë e kanë nisur pikërisht nga hashashi i thjeshtë. Droga fillestare e fillimit rreth 70% të rasteve ka qenë hashashi. Do me thëmë përdorimi e hashashit, jo do mëzdo shmërish shonë në fillimin e drograve të tjera, për pra mgele si një port e hapur ose si një rrug e cila mund të qojë edhe në abuzimi me drograve të tjera. Pra të gjithë personat, rreth 600 persona që kemi ne që abuzojmë heroinën dhe një që janë në trajtim, rreth 70% e tyre e kanë nisur dikue, e kanë nisur me hashash. Nga hashashit pasaj kanë kërkuar diçka më shumë, kanë vatur ke drograve të tjera. Shumica e përdoruesve janë të rinj, por në fakt droga nuk njeh mosh as gjini, thon specialistët. Ka shumë përdorues nga gjitha moshat, si meshkuj edhe femra. Përdorimi i drogës është një dukuri në rritje, ndërsa fondet dhe masat për balti janë më së pamjaftueshme. Fillim me cigare, pastaj fillon që s'të bën më efekt dhe cigaria, fillon me kam fillu nga hunda, pastaj me të djegur, pastaj e funit ishte që fillova me për me shirin. Ma kanë ofru shumë herë, një nga këto herët rash viktim, edhe këshu pasun dhe ditët e tjera, pa e kuptu, veç kuru gjënda brënda kësaj të keqe. Pjesa më e vështirë është ndarja e përdoruesve të drogës nga pjesa tjetër e botës kriminale. Shpesh ka ndodhur që djemtë të rinj burgosen për një cigare hashash, ndërkohë që trafikuesi dhe shpërndarësit nuk kapen dhe veprojnë të patrazuar nga askush. Përveç fondit global që pritet të vijë 3 vite të tjera, po që janë 3 vite të fondit dhe që qeveria shqiptare mendon seriozisht deri tani, është bërë një përpjekje që metadoni të futet ke ilaçet e rimbursueshme, dhe të paktën të ketë metadon. Pjesa tjetër është edhe një fond që ishte 10 milion, është bërë 5 milion. Do thonë është zbritur në kohë një presim që dyfishoi, trefishoi. Qendra Aksion Plus kujdeset për disa qendra përdorues droge në Tiranë, duke u dhënë terapi mbështetëse falas me metadon. Ajo ka hapur edhe 5 deg në qytete të tjera, pikërisht për shkak të rritjes së kërkesave të përdoruesve, duke ju gjendur atyre sa më pranë zonave të banimit. Unë kam hequr vetë drogën, gati 1 vit e gjys rriesht. Drogën pa shkoputje. Me të tjerë, ku na Berati, ku na Vlora, se të njëmë droga, brez mas brezit, a më kupto? Kaq, pas trehim jemi, pas shpi, pa katandi, rruga shërrim, njerës nuk kam, baba ne kisha më vdiq, mamaja nuk e di ku është, që nge la vetëm jetim. Grupet e përdoruesve janë nga më të larmishmet, nga endacakët, lypsit dhe të varfrit deri tek fëmijët e artistëve dhe zyrtarëve të administratës dhe pasanikëve. Mjekimi i tyre është shumë i vështirë sepse janë të varur dhe të dëmtuar nga droga për një kohë të gjatë. Në çështë nuk do marrin këtë ilaç, do të thotë që ata çdo ditë do të nxjerrin nga xhepi i tyre nga 10-15 mijë lekë për të bler dozën e heroinës. Ilaçi ja u mundson që këta mos kenë nevojë për të marrë heroin dhe ilaçja u mundson që këta të jenë sa më komod në jetën e përditshme. Sipas shifrave të Institutit të Shëndetit Publik, në Shqipëri janë rreth 40 deri në 50 mijë persona përdorues droge, nga këta rreth 6 mijë janë përdorues afatgjat kronik, por realiteti është edhe më i rëndë se kaq, thon vëzhguesit. Çdo vit ndodhin rreth 200 overdoza droge, nga të cilat rreth 30 prej tyre janë fatale për përdorusit dhe u marrin atyre jetën. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.